Nxënësit e klasës së 2B të shkollës Hasan Prishtina kanë bojkotuar sot mësimin. Prindrit e tyre thonë se sipas një shorti është vendosur që gjuha e huaj që do të mësojnë fëmijët e tyre është italishtja, por ky vendim kundërshtohet nga prindrit. Bledja është bërë në datën 10 maj, atëherë na është komunikuar nga zyrtarja kujdestare që do bëjmë italisht, gjuhën e parë italisht, domethënë jo anglisht. Absolutisht nuk është marrë një mendim paraprak nga prindrit. Thjesht është bërë një short në thonjza sipas atyre. Klasat e tjera nuk janë informuar, është informuar vetëm klasa jonë. Kemi bërë mbledhje, na është komunikuar, asnjë nuk ka qenë dakord. Si gjithë tjerët është një gjuhë ndërkombëtare anglishtja dhe kështu që e kanë të detyrueshme që ta bëjnë. Dhe ndaj jemi sot këtu. Prindrit tonë se ky vendim ndikon shumë te fëmijët dhe te financat e familjes së tyre. Ne si prindër nuk kemi mundësi të shohim edhe në kurse private. Është çike vështirë, po ne vetëm këtë problemin e gjuhës suaj e kemi çik shumë se edhe në provimet e lirimit edhe në shkollë të mesme do bëhet me detyrim gjuha e parë. Gjuha e parë për neve i pindet ishte italishtja. Kemi tash një vit që po kontribuojmë për anglishtën, që të jenë mirë me anglishtën, si thënë, që të jetë për në shkollë në vazhdim. Sa kaq, ata të regojnë se do të vijojnë me bojkotin e mësimit. Po ne, si që thatëm, nuk do i sjellim nxënësit ose fëmijët ta në shkollë. Të rrim pa mësim, fëmijët do t'i mbajmë në shtëpi. Ndërkohë, ende nuk ka asnjë reagim zyrtar nga Drejtoria e Arsimit lidhur me këtë çështje.